Brezi që organizoi rezistencën armatosur në kuadër të njësiteve të ushtrisë lirimtare të Kosovës kundër regjimit të shtetit të dhunës, duke udhëhequr luftën e saj për liri, padyshim paraqet ndërfaqjet më të ndritshme të historisë sonë më të re. Djemt e vashat e Drenicës, të Llapit, të Dugagjinit, të Llapushës dhe të rajoneve të tjera të Kosovës për një kohë lan librat, amfiteatrot universitare dhe kapën pushkët të lirisë për t'ja bërë me dije Beogradit se shqiptarët më nuk durojnë në nështrimin e terrorin. Njëri ndër figurat qendrore të ushtrisë lirimtare të Kosovës ishte Zahir Pajaziti. Ai u shqua për guxim, vizionaritet politik dhe strategji luftarake. Kush ishte Zahir Pajaziti? Ai u lind me 1 nëntor 1962 në Galap të Besianës. Shkollimin fillore mbaroi në vendlinje, kurse atë të mesëm në Besian. Ishte student i Fakultetit Filologjik, dega e gjuhës dhe letërsisë angleze, por për shkak të angazhimit në veprimtarinë adetare nuk arriti ta mbaroi. Zahiri si i ri e veçmas prej vitit 1991 mori pjesë në mënyrë aktive në organizimin e rezistencës armatosur kundër forcave policore ushtarake serbe, veçmas në treven e Llapit e Dgollakut, por edhe në rajonet e tjera të Kosovës. Bashkëluftëtarët e komandant Zahir Pajazitit rrëfejnë për periudhat më të rëndësishme të veprimtarisë të tij kombëtare. Zahir Pajaziti është një ndër figurat më eminente të historisë së re të popullit shqiptar dhe rrjedhimisht të ushtrisë lirimtare të Kosovës, i cili me jetën dhe veprën e tij bëri që ushtria lirimtare e Kosovës të ketë impuls më të lartë, të ketë arritje më të lartë, të ketë gatishmëri më të lartë, dhe sidomos në zonën e Llapit dhe të Dgollakut, nga ai lindi dhe ku ai i formoi dhe i vuri në lëvizje njësitë të para të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Figura Zahirit është një figurë komplekse e ndërtuar me të gjitha parimet ose me të gjitha tipat që duhet të ketë një figurë e heroit. Me një trimëri të rrallë, me një mençuri të mprehtë, dhe mbi të gjitha me një vizion drejt organizimit të luftës si metode vetme për të shëruar nga Serbia. Kjo është objekti ku janë moj takimet me shok njëkosisht edhe me Zahir. Qëllimin që të formohet një grup ushtarak, një ndër ta që është më marrët ka qenë Zahir Pajaziti, takimet kryesisht janë mojtë në qështje ushtarake. Periulla ka qenë viti 90, ku diskutime me Zahirin, si dalum për aktivitetet kulturore sportive, kemi vendosë të formohin grupin ilegal në qështje ushtarake. Zahiri bashkë me Ilir Kunushevcin, Avnia Jetin, Shaip Hazirin, Nazmi Zukën e shok të tjerë nga mbarë Kosova, kishte kaluar ilegalisht në Shqipëri për të stërvitur, për të fituar shkathësit e dura ushtarake për sulme frontale kundër forcave policore e ushtarake sërbe. Në Shqipëri me Zahirin kam qenë vitin 1994, ku për herë pare dhe takua me të, më më rrugën për Shqipëri. Ka qenë 24 djetur dimeni i shtirë, atje u taku me disa shokë dëmonë për qështje organizative dëmonë rrëth ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kam qenë edhe disa herë tjera me Zahirin. Ka qenë njëri shumë i vendosur, ku gjithë shka dëmonë i merë kesenet edhe i preke vendimet për të kryer punë. Zahir Pajazitin e njohëm gjatë ushtrimeve ushtarake në Shqipëri. Personaliteti i tij ishte një adetari i cili nuk kërcente asgjë për lirinë e vendit tonë. Atje ai u ka lehtë me njohuri të gjëra nga arti ushtarak i luftës. Ishte i bindur se vetëm me bashkimin e forcave të luftës mund të realizohet fitoria e popullit tonë. Ka qenë një vizionar i cili ka qenë i bindur
në filozofin e vetë politike, në filozofin e një klasë tre politike që po krijojnë Kosovë në ato vite, i bindur dhe i vendosur, dhe vendosmëria ti ka qenë një vendosmëri e argumentuar me argumente politike, një vendosmëri e logjikshme, se është vetëm një rrugë për ta qliruar Kosovën dhe për ta bërë Kosovën shtetë, aja është rruga e luftës armatosër. Zahiri për shkak të thjeshtësisë, karakterit, natyres, djenjes së miqësisë, personalitetit dhe veçorive të tij, ishte një nga ata njerëz të cilët i bën secilit të dashur, që nga qasti i parë, para se njeriu të arrinte të njo karakteristika tjera me të cilat shuaj. Zahiri është një ndër vigajt më të mëdhenj të historisë kombëtare. Të rrallë janë personalitetet që njeh historia, të cilët me azell arrin të bëjnë ringjalljen e frymës kombëtare, që me forca as të vogla marrin guxim të fillojnë luftën kundër një armiku as të madh. Shtëpia e Sabit Zeinullahut, e babait Hakif Zeinullahut në Gurash, ish Ladovs të Besianës, ishte baza e pare ushtrisë qlirimtare të Kosovës në rajonin e Llapit. Në odën e familjes Zeinullahut takohej Zahiri dhe antarët të tjerë të shtabit të nën zonës së Llapit për të marrë vendime të rëndësishme për sulmet armatosura ndaj forcave policore sërbe. Po unë ku marrë vesh që ata janë të punu diçka me vrasin e Hasan Ramadanit, por konkretisht nuk ditë çka janë të bu, derisa të marrë sonë më qitë ljove, i kum hasën në automatat, në pushtet t'yne, në armatimin e t'yne. Edhe ma vënë tani kure parëta që unë izbulova që kanë të bu, me i nërë për jasë rrugës se shfija që i nërë kërkosh kërkonin, por kër kishën takime, më theke Hakifi babë më sajtë, se kështonë të nëzë, se kështë po vje marë, se kështë t'yne shokëve për i zethë, a jenë gra, a jenë burë, pëse vje marë atyne për me, edhe në qashtu që nuk më leshin me hi, me najtë me ta, me i zbulu e qka jenë të bo, të kënë të bo, me qka po merën këtu, me si mas pushve, si mas armatimit, i zbulu e qka jenë të bo. Ja se si organizatorët e rezistencës në Llap në krye me Zahir Pajazitin u lidhen me ata të Drenicës e të Rrafshit të Dugagjinit dhe me shtabin qendror të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Shaban Muja mbante lidhje me anën e Llapit nëpërmjet Pajazit Jasharit. Dhe nga dhënët që sollin nga ana e Llapit, ne me Xhavit Halitin dhe Ali Ahmetin ullëm dhe bëm një analizë dhe në bazës të analizës erdhëm në përfundim dhe morëm vendim që ana e Llapit është koha që të lidhet me shtabin qendror dhe si person në anën e Llapit i besuar dhe me kompetencë ishte Zahir Pajaziti. Kontaktin me Zahir Pajazitin, i njohur me pseudonimin Ismeti, e kemi marrë për mes Azemsyles, i cili në atë ku ishte i koordinante veprimet dhe njerëzve nga zonat të ndryshme me shtabën e përgjithshëm të OÇK-s. Me Zahir Pajazitin jem takuar për të parë në vitin 1995, në dhjetor të varrezat e qytetit në Prishtinë. Ky takim ka ardhur si rezultat i aksioneve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës në teren, i njësitëve guerrile të cilët vepronin në Kosovë dhe angazhimi i tyre për unifikim në një trup të vetme në ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Dhe ky takim ka arritur me angazhimin tim të Xhavit Halitit dhe ai me njerëz të tjerë të cilët kanë vepruar dhe njësiti i Llapit është inkuadruar në ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Fillimisht unë Zahirin Pajazitin pas të asaj nate kur jemi njohur, unë kam njohur si përfaqësuesi njësitit guril të Llapit dhe si përfaqësuesi njësitit guril të Llapit ajo është angazhuar dhe inkuadruar në shtabin operativ të ushtrisë qlirimtare
dhe njërejt ka marrë përgjësit, angazhimet, detyrat, obligimet, për cilat punon të organizon të shtabi operativi ushtrisë qëllimtare të Kosovës në Prishtinë dhe për territorin e Kosovës. Personaliteti i Zahir Pejazitit mund të shkëlqej si një ndër figurat më të rëndësishme të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, i cili ishte një njëri i shkathët, njëri i aksionit dhe i veprimeve, një njëri që nuk pyeste fare për rrezikun, por gjithmonë ishte një ndër ata që rrezikut i dilte në ballë dhe gjithmonë detyrat që merrte nga shtabi i përgjithshëm i realizonte me pikmëri dhe me sukses të plot. Njësitet e ushtrisë qëllimtare të Kosovës të drejtuar nga shtabi operativ, sepse shtabi qendror ka qenë i paditur. Unë kam qenë pjestare dhe i shtabit qëndror, bashkë me Zemcylën, Gjavit Alitin dhe Gjiladin Gashin, ndërsa shtabi operativ ka qenë në Prishtin, dhe ky shtab operativ ka përgadit, unë them, gjithë aksionet ushtarake të ushtrisë qëllimtare të Kosovës në Kosovë, nga fillimi, nga qeshori vitit 1994, dhe në vitin 1997, se kam qenë unë. Dhe nga gjitha këto aksione, edhe njësitit e lapit, kanë marë përgjësi, kanë marë detyra dhe kanë kryrë aksionet, të cilët ju kanë ngërkuar që me përgjësit plot, Zahir Pejazit i ka kryrë. Që nga fillimi vitit 95, për herë të parë kom pas kontakte me Zahirin, në cilësinë antarë të shtabit përgjëshëm, ku unë dhe Zahiri ishim antarë të shtabit përgjëshëm. Prej vitit 95 e tutje, kemi koordinua aksionet me zona, ku zona e lapit falë punë Zahirit ka shkëllqyjë, në gjithë moment ka posë aksione ku ka avancu për gjitha zona. Me ardhën e timen, në shtabën e përgjithshëm të OGK-s, shënan po ashtu edhe një ngritje të organizimit të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, ku deri më atëherë përveç zonës operative, që atë quaj në zona operative e Drenicës dhe e Dugagjinit, zona në zona operative e Lapit u bë në zona e tretë, e cila i bashkan gjithë këtyre dy zonave të mahershme, dhe po ashtu ne atë kohë shënuam dhe një rritje dhe një masivizim të këtyre grupeve gorile në gjithë Kosovën. Dhe thotë u bë një përfshirje më e madhe, kur kemi parasysh se zona e Lapit dhe Gollakut dhe po ashtu e Prishtinës ishte një zonë pak sa më specifike, një zonë pak më urbane, sidomos Prishtina, ku duhet bëj një punë ma e mirëfillte, një punë ma e po ashtu e rrezikshme kundër forcave serbe të asaj kohe. Gjithmonë pushka e Zahirit shkrepte krahas me pushkën e Drenicës dhe me pushkën e Dugagjinit. Asnjëherë nuk kishte ndonjë pengesë që mund të ndalte Zahirin për realizimin e aksioneve të parapara ose të planifikuar në shtabin e përgjithshëm. Dhe kështu që u ndërlidhen këto tri zona mishërisht me njëra tjetrën dhe bën hapin e parë ose bën tmerrën e parë kundër forcave serbe. Ai kryen detyrat e tij edhe nëpër Prishtinë, në mes të Prishtinës, e pa të atakuar në një shesh të Prishtinës ditën dot publikisht dhe edhe në ato momente kur e pa ta pyet, ai e shfaqi atë vendosmërinë e tij se me pushtus në Beogradit, me policinë dhe ushtrinë e ti, nuk mund të kontaktonin më ndryshe kur, pos për mes tytës e pushkës. Bashkëluftetarët e komandant Zahirit përkujtojnë trimërin dhe sakrificën e madhe të ti për të ndërmarë aksionet armatosura kundër forcave policore sërbe në Prishtinë, në rajonin e Lapit e të Gollakut dhe në rajonet e tjera të Kosovës, sidomos në vitin 1995 e 1996. Njëri prej kreatorëve, organizatorëve, por edhe realizatorëve kryesorë të këtyre aksioneve pa diskutim ishte komandanti Zahir Pejaziti. Komandanti kishte marrë vendim dhe dhënë urdhër që në zonën e Lapit të kryeshin aksione të sinkronizuara në një jetën kohë në për stacionet policisë. Njashtu, në këtë aksion të përgjithshëm do të përfshiheshin edhe dy aksione që do të kryeshin në Prishtinë, ndaj stacioneve të policisë në lagjen e Muaxherëve dhe në kodrën e Trimave. Me 2 gusht vitit 1996, në ora 21:30,
Dëmonë u murë vendim që të sulmohet stacionet e policis, dëmonë këtë në besion, ku shive dhe gjunë dëmonë të që sulmohet këtë stacionin. Dëmonë Zahiri ka qenë në atë pjesën aty me automatik, ku shone atje pak ma ofër, dëmonë e këmë hedhë bomben, a i mbuloj me zjorë dëmonë deri sa u tërhuë qane nga rreziku. Gjatë sulmit mbi stacionin e policisë dëmonë me Zahirin, janë djegë të automjetet policisë një pjesë e depës. Si mas urdhërit të komandantit Zahir Pajaziti, kemi marë urdhërin për me sulmuë stacionin e policisë të në Kërpëme, unë dhe Seli Rama. Kemi ardhë e kemi vëzhguë terenin këtë edhe kemi ardhë në ora 21:30 minuta ku edhe kena krye aksionin dhe më në njërë të sukseshme. Ndër aksionet e shumëta që organizuan atë kohë në LAP edhe në vise tjera të Kosovës, një ndërta edhe ishte edhe sulmi mbi stacionit e policisë në Luzhan, ku detyr nga komandant Zahiri Murëm atë kohë që bashkë me Remin vim dhe të bojmë sulmin. Sulmin e kemi bo për i këti vendet, këtë qoshit murit, është hedhë bombe të stacioni dhe tjetëri e kena mbulua me zjarë deri sa është tërhiek. Zahiri pas dhe aksioni e përjetante me shpirt, atë, dhe ishte një person mjafti gjendshëm edhe në kryin aksionë vetë që ka qenë me atë njësitet gorile që ka pas në zonën e Llapit. Të Zahiri këmë pa dhe gatishmërinë për sakrificë, gatishmërinë për të përballur me gjitha vështërsitë, gatishmëria e tira e ti dhe neve shumë herë ndoshta në ka dhonë dhe guxim, sepse ka pas një pamje, një guxim, një fytyrë, një qëndrim vërror që të lënë të përshtypin i njeriu të gatshëm në çdo moment për të sakrifikuar. Vaj me ashtë përgjithsi i merte vendimet dhe i zbaton të ato, pa marë për asysh vështërsit që mund të dilëshin në teren. Ne kemi bërë një luftë shumë të fuqishme, dhe lufta janë pikrish ka qenë si të Zahiri, të Regjepi, të Gjiladini, të Lahiu, e të gjithë të shokët të shtabit operativ, po dhe në shtabin qëndrorë. Për shkak të rrethanave tashmë të njohura të veprimit ilegal dhe rrezikut për të rënë duart e policisë serbe, mirësisht ka pak xhirime e fotografi për të dëshmuar veprimtarinë dhjetare të Zahir Pajazitit, të Edmond Hoxhës e të Hakif Zeynullaut. Rustem Mustafa Remi, i cili një periudhë bashkëveproi drejt për drejt me komandant Zahir Pajazitin, përkujton. Emri Zahirit për neve është
Në jamën që e lidhë të veprimtarinë tonë, pe që jemi njofën me Zahirin. Zahirin atë kohë ka folë për ndërtimin e besimit mes masave, për butësin që duhet përdorë ndaj shokve dhe ndaj njerëzve kur të aktivizohen luft, edhe unë veç kam qenë instruktuar, më mësuam prej Zahirit se si të punoj. Në atë kohë kur s'ka mujtë me mendua që mund ndodhen aksionin në barë Kosovën, Zahiri ka ditë me organizua. Ka ditë me organizua një sitë në Gjakov, ka ditë me organizua djedhje në Ferizaj, në Gjelan, që fillon me bo celulin e ti, me drenic, edhe ka ditë me operun. Tonë Kosovën për një ditë me organizua aksionin më urën në Zahiri. Ka ditë me përdor teatrin komtar në atë kohë nërë, urën në masat dhënshme të Serbisë dhe me qo komunikata prej aty me treguë për ekzistimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës edhe me dëmtuar mikun. Po Zahir Pajaziti dhe shumë shokë të tjerë të cilët dhanë atë matë shtrajtën në këtë botë që ja ka dhuru Perëndia ishte jeta. Dhe çdo herë që flitet për njerëz të luftës siç ishte Zahir Pajaziti, atëherë flitet edhe për Uçeken. Dhe çdo herë që flitet për Uçeken, flitet edhe për kthesën e madhe të popullit shqiptar, sepse ishte lufta e Çekes dhe sakrifica e popullit të cilët e ndryshuan historinë e popullit shqiptar atë ballkanike dhe atë botërore. Prandaj çdo njeri që dha jetën për luftën e këtij populli, ai njeri është në pjedestalin më të lartë e një ndër ta dhe si ndër makryzoret ishte edhe Zahir Pajaziti. Në periudhën të cilën kemi bashkë vepruar me Zahir Pajazitin, mund të them se Zahir Pajaziti ka qenë ndër luftëtarët më të shquar të ushtrisë lirimtare të Kosovës, ka qenë luftëtar i vendosur, ka qenë i urtë, trim, ka pasur një vizionaritet politik dhe gjithmonë ka qenë i përcaktuar dhe i bindur se pa rezistencë të armatosur, Serbia nuk do të largohet nga Kosova. Kështu që ne si bashkëluftëtarët e tij kemi pasur fatin që e kemi njohur këtë luftëtar me virtytet më të larta prej një luftëtari të lirisë, dhe Zahiri ka qenë dhe do të mbetet shembulli më i mirë se si duhet punuar për atë dhëun, se si duhet të sakrifikuar dhe vetveten për atë dhëun. Ka fundi i vitit 96, takohem edhe fizikisht me koordinusin, drejtusin e anës e lapit Zahir Pajazitin, të ky personalitet pash që kishte një vizion qartë politik dhe ushtarak, që ishte një djalë dhe burë i guzimshëm, i vendosur, që ishte një djalë i sakrifices dhe i vetmohimit. Komandantin legendar Zahir Pajaziti e kam njohur përmes vllau tim Luanit. Luani ka qenë një trim i madh, edhe ai për herë të parë pe gjithë kolegëve me të cilët ka punu, ka thonë se Zahiri është shumë trim. Më kujtohet një herë kur ka tregu për takimet në Prishtinë, ka thonë se Zahiri vjen midis Prishtinë i armatosur edhe me automatikun e vet. Një kontakt e kam pas me Zahirin në Shqipëri, dhe aty e kam taku të tillë çfarë ma kish përshkru Luani. Më takoi edhe një nder i madh që gjatë luftës, barta edhe armën e tij, të cilën me kujdes ja kam kthye aty në që u ka taku. Babai komandant Zahirit përkujton ditët kur te shtëpia e tij policia serbe kishte shkuar për të kërkuar armë. Hypen kerull shumë pjetë poshtë, unë po shdish në atë një vetën në farlugin e Livallit, kur fiu dikush për masë. Thëm, a dhe vesu në të ta, thëm, ku kësujën ata se një vakerë në hecë, këtë e në kogja largë pjeshe një njëri po vjenë me një farë bardë në dorë. Kur erë të hejsi nga të pjenë Zahiri, u isha unë në një. Erdhë unë gjedhaja të tukune. Sa qka të thanë? Sa shorë me polipin pushkë. Dhe njësra më kanë më thanë më shkun në stacion në ura që kaqë. Më lemru me gjithu, me të katërt.
Sa po, po, sa se I njeva. Ku I njeve ti? Sa nërëjt ju shta jem konë. Qka? Besën zutin, bëllu tuta për milizve, që atërë më shumë konë kretë. Ati, ma mërë kemerja më qunë konë. E, një automatik ish posë. Në duhur që ato, ati që thash bardhë. E që aty e dita që është t'ju mënu di që ka me bëhë. Tha shqyqyr zëtë tha që nuk tronë. Tha shpo me mbaro që apate me bëhë. Vëllohë i tha pa i vrosi kisha lëshuë. E të vëni, të një tha letë kollet dy eja. Edhe familja Hoxha në Junik të Deçanit ishte ndër bazat ilegale të Zahirit, Hakifit, Edmond Hoxhës dhe bashkëluftëtarëve të tjerë në këtë anë. Prindrit e Edmondit përkujtojnë ditët e veprimit dhe qëndrimit ilegal në Junik. Qëto kanajt Zahiri, e Hakifi, e Edi. Atëherë konë duket prëmvera konë, s'tyti konë konë. Pani, që e keni punë me mësime, tha, valoj, për mësime, këjtë ne ka dalë qefi mësimi. Sim ka kënë qefi mësuesh. Asa koha me mësu. Veqa koha me liftu, thash, me koha me liftu. A me liftu më shka, Hakifi. Fakti është ardhë. Balë, së qëndërot, jam e dek, jam e dek, jam e liri. Një ko, Zahiri me bashkëluftëtarët e ti ka qëndruar e vepruar ilegalisht edhe në rrugën Galabi në Besian, ndërsa në Prishtinë në Tophane numër 62A e në lagjen e spitalit, të cilat ishin ndër bazat kryesore të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në këtë tredhë. Zahirin jemi njoftur që është dikun vitet 90-a, mirë po vitin 1995, Hakifi është arë derit e unë edhe ka kërkuet që me lëshu është pinë time për me banue Zahir Pajaziti me shokët e vetë në këtë shpi, me punu edhe me vëpruet njëjtën kohë për punë cilat I kanë bërë ata. Unë e kam ditë që ata njerëz po... njerës po punojnë për drejtim të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe pa u hament ja u këmëshu është pëjnë për me mujtë ata mi kryu punë të veta në këte shtepi këtu që është shtepin e vogël. Deri kur kanë vepru? Ata kanë nejt në këtë shtepi deri në fund vitit 1996, mirë po mrena kohë Zahiri ka pas edhe një shtepi tjetër në qytet. Këtu pra ka qenë një ndërbazat e ushtrisë lirimtare të Kosovës që kemi pasur në Prishtinë dhe një ndërbazat që ka vepruar edhe Zahir Pajaziti nga cila bazë janë nisur shumë aksione këtu që janë kryer në Prishtinë dhe rrethinë e saj. Kam pasur rastin që në dhjetor të vitit 1996 jemi për herë të fundit këtu në këtë bazë bashkë me Zahirin për afër 24 orë. Do të thotë pas një takimi të shtabit përgjithshëm që kishëm të rallës në atë kohë, unë pata rastin që ta vizitoj këtë bazë të Zahirit dhe bazë të OÇK-s, kuptohet. Dhe ajo që ka mu këtu me ranë në sfidë më bëri përshtypje për përvojën e më të thjeshme të OÇK-s ishte një përgatitje në nivel shumë I lartë I përgatitjes në rast befasie ose në rast të sulmit të forcave serbe mbi këtë bazë.
Kam parë që në dhomën ku ishte përgatitur dhe ku rrinte dhe pronte Zairi, ishin në çdo kënd të dhomës, në çdo pjesë të dhomës nga një armë dhe nga një gas mask. Adrian Krasniqi në një letër dërguar të vllajit Ilirit, postiera shkruan se me 19 janar 97 bashkë me Zahir Pajazitin jemi kthyer nga Shqipëria në Kosovë në përbjeshkë të nemura. Ai ka qenë trim mbi trima, shkruante Adrian. Me datën 19 janar, më kujtohet se sot ka qenë ditë e diel, e lamë fjalë që gjatë rrugës kur delja unë nga shtëpia ime në orën 1 i vumë edhe orat bashkëqarisë në sinkronizim me njëra tjetrën. Më dollën me fjallë për para, një djallë trup gjatë, shpatullxan, me elegant, tamam si një trup atleti, Qerim Kilmendi dhe Adriani. Dhe me shpejtësinë madhe hala pa e nalu me maqinën duke esë me ma shparë, i mora të tre, ju për maqinë. Edhe unë nisëm drejtën kufi. Rrugës me fjallë, kur bisedonim, mu ma prezentuar me emrin Ismet. Edhe kemi vazhdu nga ora 1 e ditës më fjalë deri në orën 10:30 natës që e kam çuar në lugëzi më fjalë afër qafës Dhive, majës Dhive në Malsin Gjakovës. Që ishte pika më afërt ku shkonte më fjalë xhipi afër kufirit. Aty kam lanë të tre më fjalë dhe jam kthyer më fjalë rreth orës 11 natës. Ismeti ishte dhe ky Ismeti më fjalë kishte qenë Zahir Pajaziti. Nait Hasani arrestohet në mënyrë misterioze nga sigurimi sekret sërb më 28 janar të vitit 1997 në Prishtinë. Unë kur jam arrestuar kam qenë me Gjiladin Gashin dhe Fatmirën, Tani Gruën. Kështu që ata kanë qenë njoftuar se cili për arrestimin timin, por rëthonët cilat kanë ndodhën nuk dimë të tje. Motra Edmondit Lumnia pasi në tregon një letër të Edmondit ku shkruan se me 31 janar 97 në orën 17 duhet të jetë në vushtri te udha e Sfaraqakut, kujton me dhëmbje krenari 30 janarin e vitit 97 ku në banesën e saj në Prishtinë u takua për herë të fundit me vllaun e vet. Atë natë ishte të une, me një herë që erë me tregoj që nesër, dhe më thanë të premten, aja di që o vra, tha nuk vi, po vi të shtunden. Atë natë kom bisedu gjatë me ta, kanë dajtë edhe ma shumë se herave tjera, edhe tanë kohen ka qenë i shqetsuëm për shoket që ishin Burgosë. Disa herë pyta edhe pse je ka që mërzitë, në talume janë Burgos disa shokë, situata është e randë. Pastaj ka dalë të dera dhe më ka thonë lume, tha, jeta të robruarit është luftë, e ne faktikisht jemi në luftë. Duhet me qenë të përgaditën që ne sër shkojnë në vështri edhe mi ka rekret me shokë, tha dhe do t'janë të gjosh krismen. Pas arrestimeve të shumëta që ishin bërë në popull, ishin krijuar rrethonat që forma e veprimit të ushtrisë shërbimtare të Kosovës të ndryshonte. Kështu që me 30 janar 1997, unë, Sokol Bashota dhe Gjiladin Gashi Plaku jemi takuar në shtëpinë e Plakut në Komaran dhe kemi vendosur që të marrim një mbledhje të hënën me tre shkurt 1997 në Malishev, ku do të diskutonim se si do të vepronim tani e të tje. Në fund, kemi vendosur që une për mes telefonit ta njoftoj Zahirin për të dalë në Malishev, kurse Sokol Bashota është obliguar ta njoftoj Recep Selimi dhe Lahi Ibrahimin. Të nesëmen, do të thëtë me 31 janar,
Në mëngjes rreth orës 9 e kam thirrur Zahirin në telefon dhe ja kam interpretuar këtë vendim që kishë morrur ne. Zahiri kishte pasur një obligim dhe më tha në telefon se nuk e di a mund dal të hënën, por në qoftë se ka mundësi unë të dal në Prishtinë dhe të takoheshim. Unë pranova dhe vendosëm që të takoheshim në ora 16 në stacionin autobusave këtu në Prishtinë dhe në ora 16:00 këtu kemi qenë të dytë për një herë kemi arritur dhe kemi zhvilluar po atë bisedë që kishim biseduar në telefon, por atëherë kuptohet kishim biseduar me shifra, kurse tani bisedonim pa shifra. Dhe Zahiri më tha se ende nuk ka mundur të kryej disa obligime, por e lam që përsëri të takoheshim të nesërmen dhe të vendosnim se a do të mund të dalim të gjithë në Malishev. Pasi që u morëm vesh se nesër duhet të takoheshim, Zahiri u nes në drejtim të Urës, kurse unë përmes stacionit autobusave kam dalur në rrugën kryesore në drejtim të spitalit. Dhe posa kam dalur në rrugën kryesore, jam arrestuar nga inspektorët e sigurimit shtetëror. Shërbimi sekret sërb i bie në gjurmë veprimtarisë Zahir Pajazitit dhe bën që mos për ta zënë gjallë, sepse a ishte i pakapshëm. Mirë po, pas pritës organizuar nga forcat e mëdha policore sërbe, Zahir Pajaziti bashkë me Hakif Zeynullahun nga Gurashi Besianës dhe Edmon Hoxhën nga Juniku i Deçanit, bien heroikisht në afërsit të pestovës e vushtëris më 31 janar 1997. Kjo ishte vetura e ushtrisë lirimtare të Kosovës me të cilën udhëtonin ata dhe e cila sot ruan kujtimin për gjurmët e terrorit të regjimit Miloševićit dhe të rënjes heroike të tyre. Me 31 janar, në ditë e premte, në 12:15 natës, është ardhë vjerë qikës Kadri Haziri, me gjithë gjallë në vogël mentorin, në kanë le emruë, tha kuj kje gjelë, tha gjelë t'i kom dy qëtu e një së di. Tha, qaj që se din, tha, është i vramë, tha, në morgu në Prishtinë, tha, veç i 3 djenë vramë. Po, u majtëm se me këto edhe shumë pak ka shumë të përgatitën, se ata ne e dishëm të gjithë se me qka po merën, që po merën, edhe u majtëm. Bashkëluftëtarët e Zahirit e kishin përjetuar shumë rëndë rënjën e tij. Për vrasjen e Zahirit kuptova pas dy ditësh në lokalin e sigurimit shtetëror, ku një inspektor serb më tregoi një gazetë serbe me fotografinë e Zahirit dhe më tha se tani ky është i vrarë, ku për mua ishte një lajm shumë i hidhur dhe shumë i rëndë, sepse Zahiri ishte një nga shtyllat kryesore të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Unë jam informuar në pjesën e dytë të hetimeve, të cilën që shtash më kanë ofruar e fotografit. Sakrifica jonë u pa, edhe në rastin e rënjës së Zahirit, dëshmori të partë u shtrisë lëmëtare të Kosovës. Bishë të ne kanë vrani një njeri që këtë Kosova është zërë me pas qasishne. Edhe nështë ta një herë, 100 vjetë lënë një qasi burri. Rënja e Zahirit, e Akifi dhe Edmondit, ishte një ndërhumbjet më të mëdha të u shtrisë lëmëtare të Kosovës. Ja që ma tepër, në atë kohë ku pritej masovizimi i ushtrisë lindarë Kosovës, në atë kohë kur vetëm dita ditës formoheshin grupët të reja edhe përgatiteshin për një luftë të përgjithshme. Por edhe si strateg dhe njëri i madh i UÇK-s, ai me rënjen e tij e shënoi humbjen, deri atëherë humbjen më të madhe në radhë të ushtrisë lindarë Kosovës. Rënja e Zahir Pejazitit është një ndër rënjet me të mëdha që ka pësuar ushtria shqiptare e Kosovës në organizimet e para dhe në uret e para të luftës së UÇK-s. Rënja e tij ishte humbje jo për shtabin qendror të UÇK-s, po edhe për anën e Llapit, edhe për tërë Kosovën. Po rënja e Zahirit, Edmondit dhe Hakifit ka qenë ndër rënjet e para të ish-luftëtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe ishte një goditje e rëndë që ndikoj edhe në organizimin e përgjithshëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës, por kjo rënje ishte edhe një bashkim i fuqishëm për gjithë luftëtarët e tjerë të UÇK-s dhe shtabi përgjithshëm arriti që shumë shpejt
të riorganizoj strukturat e veta, të kaloj në veprime operative sulmuese dhe gradualisht edhe të parapregatis terrenin për kryngritjet e përgjithshme. Zëri Zahiri zuri të jehoj në për të gjitha anët e Kosovës, në përmes krizmes e armes, në përmes bive më të mirë të Shqipës në mbrojtë të adhvejot. Me ramin e Zahirim, konsolidimi jo në banohet, jo veç të më zonë në operativet lave, po në gjithë Kosovën. Jo me siguri në kujtohet gjithve që 6 muaj dikon ushtria shtimtare Kosovës nuk mund konsolidohet, edhe pse ka aty këtu ndoj aksion, po në nivel të përgjithshëm nuk mund të organizohemi. Flet për pozicionin e tij, domthonë se kur e humbëm Zahirin, humbi ushtria shtimtare Kosovës. Na si pasardh Zahirit kemi marrë takime me shokët gjithë sa jemi këtu, edhe jemi marrë veshje me çdo kusht, edhe pa marrë parasysh rreziqet, pa marrë parasysh mungesën e Zahirit e Hakifit si zaventës ti për zonën tonë, duhet me çdo çmim ta vazhdojmë rrugën. Edhe kemi ndonë detyrën, pjesën që është dashtë me të shokët me dalë në Shqipëri i kanë dalë, në atë kohë konsolidori maj mirë edhe aktivisti maj fort për aktivitet të shuhet Ilir Konoshevci, që bjen masti, edhe ai organizon tën logjistikën nga Shqipëria këtu, por edhe në aksion mbrenda në Kosovë. Emri e vepra e Zahir Pajazitit ishin burim frymëzimi, motivi madh për gjithë heprorë dhe ushtarë të Lapit dhe të zonave të tjera të ushtrisë shirimtare të Kosovës, udhërëfim për luft edhe më të vendosur kundër regjimit të okupues të Beogradit deri në çlirimin definitiv të Kosovës. Familjen e komandant Zahir Pajazitit, të Edmond Hoxhës dhe Takif Zeinullahut nuk i harrojnë kursesi bashkëluftetare të tyre nga Kosova dhe viset dhe tjera etnike shqiptare. Vinë, na vizitojnë, pe arshimit, ma ta shokët e vetë, Qeku, Ramushi, Ali Ahmeti i Kërqovës, bile bashkë, se di së natë kenë këta jashartë, ke djali i Rifatit Murati, lulzimi i Ademit, edhe ke aj Sami Lushtaku, ke aj Kodraliu. Unë i falenderoj bashkëluftarët e tina. Mas forti komandantin në Remin, edhe tjertë shok të ino. Që vini na vizitojnë edhe s'na harrojnë heqë. Edhe ja u di për nere, të madhe,
kur ka pas kësi shok djalje. Unë më bëgurna, se në shtakesja që pa thëmë kështu. Edhe nuk e harrujnë shukët. Unë më bëgurna që i kom pas djallë, po më bëgurna edhe me krejt ata dëshmërë, edhe ata liftarë që i kanë liftuë. Edhe Uniku krenohet për Edmond Hoxhën dhe dëshmërët e tjerë që dhanë jetën për lirinë e Kosovës. Në qendrë të ti është ngritur edhe ky lapidar modest për të përkujtuar veprën madhore të tyre. Shëqyrës e shku me ata djemët mirë, me ata shokët mirë, edhe mu kanë dhimë tonë, edhe këta si në shku për mrapan, edhe ata për paran, po së për kësh kush ka me bo, duhet në bo gajret, nësë e shku me nërë, për qëtë popull, për qëtë tokë. Shumë, shumë krenarim, edhe të gjithë në dhimën, ata si, kanë liftuë me shka balë për balë, së kur djali e më dhime. Unë këtë ditë nuk këmë besua asëherë që dhe të apriti, por me thonë fjallët e mija për djalin tim dhe për Zahirin, por që koha e ponit vetën, shokët e tyne, kofshin faqe barë dhe vazhdo në rrugën e tyne dhe erdhën të jetu një liri, po e thomë një liri, por kjo liri së është e plot, po jemi të kënaqën, se kemi shprehin, po flasim shlirë, po shprehim shlirë, po jetëm ka përdom, ju e dinë në atë gjithë e gjimë qëfar katastrofe kemi qenë ato dhe gjithë që zgudeshëm më dalë asë në derë, për tash, unë jemi këzumë, jemi knaqën. Zahir Pajaziti, Hakif Zeynullahu dhe Edmond Hoxha, me angazhimin, strategjin dhe sakrificën e tyre, arritën që të hyjë në historinë tonë më të re, në periudhën më të ndryshme të saj. Gjaku i tyre u bë kur themeli Kosovës së re pa polici e ushtri sërbe. Bashkëluftëtarët e tyre tani veprojnë në kuadër të institucionit të parë të njohur ndërkombëtarisht, trupave të mbrojtjes së Kosovës, për çka kishin punuar e ndëruar ata shumë dhe dëshmorë të tjerë të lirisë. Kjo është vetëm njëra ndër kazermat të shumta të trupave të mbrojtjes së Kosovës, e cila mban emrin e komandant Zahir Pajazitit, e ku veprojnë ushtarët dhe oficerët e brigadës 353 dhe të batalionit gardist të zonës së 5. Me njerë pas luftës me nismen e bashkëluftëtarëve të Zahirit, Edmondit e Takifit, në vendin e rënjes heroike të tyre në Pestov, u ngrit edhe ky lapidar, i cili me krenari kujton ditët e rezistencës në rrugën e lirisë. Në qendër të Prishtinës, pikrisht aty ku gjatë periudhës së ilegalitetit, komandant Zahir Pajaziti takoi me bashkëluftëtarët e tij nga Drenica e Dugagjini, është ngritur shtatorja e tij, e cila është zbuluar përndër të festës kombëtare 28 nëntorit. Në këtë mënyrë, ata dhe mbar populli ynë përkujton dhe nderon veprën e tyre madhore për lirinë e Kosovës. Jo shtatore Zahir Pajaziti sot këtu, do të e bëni si thashtë të pavdekshëm dhe të përjeshëm Zahir Pajaziti ashtu që si ka qenë, dhe do të detyroj çdo kalimtar të rasës dhe ndalit këtu pari të për ullit me respekt para veprës Zahir Pajazitit dhe të kujtoj se qëfar bive dhe bijave pat këj popull, se sa është tretë që kja liri, se sa sakrifica u deshën që të gëzojmë sot kja liri, dhe atë kur mos të harojmë. Kjo shtatore dhe shumë e shumë shtatore që mungojnë ende edhe në Prishtinë dhe në Kosovë, janë burim frymëzimi edhe për neve, por dhe që brezat që do të vijnë. Lavdi veprës së madhe të Zahir Pajazitit dhe gjithë dëshmorëve të kombit.